E premte, ora 21, mund të ndiqni emisionin Studio e Hapur. Me tëftuari në studio, doktor Ismet Uruqi, shef i shërbimeve të vaksinimit në qendrën kryesore të mjekësisë familjare në Gjilan. Rëndësia e vaksinimit në mjekësi është shumë e madhe. Sëmundjet në gjitëse janë sëmundje që përhapen shumë shpejt, përfshin numër të madhë të njerëzve, dhe pasojat nga to janë të mdhaja, si për sëmundshmëri, por në disa raste edhe për vdekshmëri. Kështu që shkencëtarët e ndryshëm, si mënyra të vetme për të ballafaquar me sëmundjet gjitëse, kanë zbuluar vaksinat. Për çdo gjë tjetër rreth vaksinimit, ndiqeni emisionin Studio Hapur të premten ora 21.